Mis dita mishtemi. Pas që ministrin që kishtë dalë aty prap live duke bezdis njerëzit dhe kishtë edhe kokorën e Gjergj Kastriotit për brinj Skënderbeu Spiro Palit. O psikopat, po dilër banë në detyrën që të katë ke ble, apo ke vjedha, që ke bëma detyrën, sepse kërëministës të ka zhjetë kur shukatë e gjithë të funit. Po dilë paktin e bë detyrën tane. Jo të hekish doktorët nga puna, si shkështë hekat Ilir Jorgon, sepse të nëzori lakurish, ashtu si dele dhe vetë. Apo i smurë me koronavirus edhe së pëndalish, ose më mirë, sepse i smurë një gjithmonë, të jemi kartelë dhe normal. Dele atë si palash dhe talë njerëzit. Idiotë.